keni parë deri më tani që studia jonë është shumë e bukur, por pas pak çasteve do të shihni që studia jonë është edhe më e bukur për shkak të atyre që janë të ftuara, që janë mysafiret tona. Jonida, kemi mysafire speciale, të bukura, të veçanta apo jo? Tri mysafire shumë speciale dhe besoj që ato kanë ardhur të na dëshmojnë që për gjithë ato që praktikojnë rregullat e Islamit, gjëja kyçe ai çelësi për të vazhduar të jesh më stabil, më i vendosur gjatë atij rrugtimi, është edhe ajo që këto të ftuara do të flasin. Të vendosësh atë kurorën në kohë. Le t'i themi kuror, sepse kuror, është shumë kuror e bukur. Jonida, kë kemi sot që do na flasim më shumë për këtë? Sot kemi tri të ftuara, speciale ta themi kështu, për të na dëshmuar që rruga drejt asaj që kanë vendosur nuk është edhe aq e vështirë sa ne cilësojmë. Të ftuara kemi Sara Lukovic, Meriem Lukovic dhe Elmedina Demirin. Kemi dy motra edhe një shoqe. Jeni të gjitha edhe shoqe me njëra tjetrën, gëzuar bajramin një herë. Faleminderit. Jeni shumë bukura, Jonida tha shumë bukur që nuk është e vështirë, apo jo, sepse ne mendojmë që të vendosësh shamin është një vendim i vështirë, do të heqim dorë nga shumë gjëra. Ndoshta edhe me Jonidën kur flasim ndonjëherë si është të vendosësh një shami, edhe kur jemi bërë gati që të kontaktojmë edhe të flasim së bashku për emisionin e bajramit, kemi thënë, okej, si do të na prezantojnë vajzat vendosjen e shamis? Besoj se, mendoj edhe për ju ishte një idef se jo për se cilën vajzë ishte ngjashme historia vendosjes e shamis, por si ishte, Meriem, për ty pikrisht? Fillimisht, vendosja shamis është një obligim tek femrat. Unë kam pas dëshirë që shë vogël me vu shamin, edhe ajo dëshirë mu plëcua para 4 vjetëve. Ka qenë një vendim, si me thonë, vendimi sigur, vendimi plot, dhe shpresoj që ka me vazhdu kështu. Shpresoj me dhe ne. Ju të dyja, si e shihni veten? Kur ishte ai momenti? Dëshira që më ka arë për më mbullu, ka ndohë tani në fillim të vitit 4, të më hajam fillestare, dhe ka më nduar gjatë, më thonë, për këtë vendim, pasi që është me vërtet një vendim i madhë dhe ka përgjithsit madhë në të. Dhe dhe sa erdha në përfundimin që të mbulluhem, pra ku kam ba 2 muaj që jam mbullu, dhe elhamdullilah prej Zotit që më ka mundësu, se dhe më të vërtet është një ndihmë shumë bukur, shumë mirë, qetësi shpirtërore që nuk më përshkruhet në fjalë. Ne ta urojmë, me qenë se janë 2 muaj, Meriemi ne kemi pasur edhe një herë në studio. Urime për vendosin e shamis. Sara, për ty? Isha 14 vjeçë kur vendosi të avu shamin, pra vitin e kalumur. Vendosa kur isha sigur të gvetja dhe mendoj se ishte koha e duhur. Sara, ishte edhe ajo piknisja e kësaj interviste, me që ishte edhe me reja dhe nuk kemi dëgjuar që ka një 14-15 vjeçare që mbulohet. Rallë kemi dëgjuar në shkollë fillore të kesh mbules. E vërtet, ne kur mendojmë vajzat më të mëdhaja. Ju jeni mosh e re, jeni vajzat reja, edhe si është pritur kjo që ju të vendosni shamin në një mosh të re? Prindrit gjëja parë, qëfar ju kanë thënë? Prindrit, kur ju kam të regu që kam qefë më mullu, më kanë bështetu, më kanë prekra, edhe më kanë respektu dëshirën teme. Normalisht më ka bërë mundi edhe më mirë, se kur e ke prekrahen vazhdan edhe ma kalaj. Dhe më thonë gjithë ka koshku mirë, gjithë ka mirë. Kjo është edhe ajo, nëse ke dhe familjen që praktikon është edhe shumë me letë. Keni jo edhe familjarët që praktikojnë regullet e Islamit njësoj si jo? Për mbulis, unë jam me vetën që me mbulumën, por përsa i përket namazit, kam familje që falen, por përsa i përket mbulisës, unë jam me vetën që me mbuluar. Ti e ki hapur. Ka hapurën, sepse kemi Sarën që shko në hapat e motrës, në ora tjetër. Besoj që familja e Meriemit dhe Sarës se praktikojnë kështu gjithë. Dhe ajo është pak me leda, pëse din një drejtim ku je nisur. Ke një piksinim. Je ndoshta më komodna. Sara ka qenë motra shtysa, që edhe ti të vendosht që është shamin? Ja, thjesht ka qenë një dëshirë e jemja, kam pasë që të më thonë e mirë, ish obligim që gjithë cila femër të mbulohet, dhe më thonë ish farës, njëse si ish namazi, thjesht ka qenë një dëshirë dhe u plëcu. Ajo ishte dhe ajo daf që e thashe dhe pak më parë se ke një shembul nga familja dhe pratë edhe shkon në drejtëm.
në sot jemi në festën e bajramit, edhe të gjitha ne dëshirojmë që çdo ditë, por edhe në festa dëshirojmë që të rregullohemi, dukemi bukur. Ju sot dukeni si tri lule këtu në studio, meqense kemi edhe lulet në studio. Por sa është vështirë të gjesh ato gjërat e bukura që edhe me shami, edhe le të themi me këto rroba të dukeni bukur edhe të plotësoni edhe dëshirat e juaja për të përcjellur trendet, modën. Po, së pari është po kësa si zuaj, po anë teshove. Por normalisht teshat ka gjithë këtë muble, për varë puna stili se si e këti. Pa djetë. Për juve? Normalisht ku mbulohet ndryshon edhe stili jatë, se duhen normalisht më mbuloh krejsisht, ashtu si që nga ka odhru Zoti, por që rëndësi ka kënaqësia Allahut dhe zbatimi i udhit ti dhe se çdo gjë ka më mësu me kohën, normal. Ju jeni edhe në medresi, po. Mos të jem gabim, kështu që si e kanë pritur bashkëmoshatarët tuaj, shoqëria, me qënë se ato nuk e kanë edhe shumë ndryshe, se të gjithë janë në një drejtim, në një me për një qëllim. Si e kanë pritur ato? Unë jam ulu që ishën fillojre dhe kam vazhdu si edhe për para, kërës kam qenë amullumon. Shoqëria ka pritë shumë mirë, s'kam pas asë një problem ka në shoqërisë, por tash edhe në medrese si shkollë fetare, normalisht tomë kënë bështet dhe më respektojnë. Gjithashtu edhe një sajsi Mirjemi, me qenë se jena në një shkollë fetare, normalisht që kur dikush mbulohet, gëzohen gjithë, si profesorat, ashtu edhe nxënësat, pishoqnitës nuk kam pas pak problem, kanë qenë normalisht i gëzohen për mu, dhe gjithka ka shkollë mirë, në shoqëni, nuk kam pas asnjë problem. Për ty, Sara, me qenë se edhe jenë në një shkollë ku dafë janë fëmijet ato që nga njëherë nuk binë çfarë flasin, të ofendojnë, si ishte për ty, Sara? A diskriminohet Sara në shkollë? Që i përkër shoqërisë time, deri me tani nuk kam pasur asnjë paragjykim, si për shembull, ti e kështot, ti e ashtot, ti nuk e përket mesit ton, nuk ka ndalu korpi tjerve dhe më kanë bëshe gjithmonë si më kanë bështetur. Gjithashtu, i kam edhe disa shoqe të cilë nuk e përkas një fjes islame, po ashtu mund të them edhe për ta se deri me sot nuk kam pasur një konflikt. Të gjithë dim se në shumë vede ka diskriminime dhe grave me shami, por mendoj se Ulqini është vend i vogël dhe njerëzit nuk kanë trajtuar ashtu si gjithmonë, kështu që përgjigja ishte jo. Me këto që edhe ne flasim në studio dhe me fjalët që thonë ju tregojnë që në fakt ne jemi një vend që edhe e përkrajmë çdo vendim të njëri tjetrit, por edhe me qënë se ka qenë një muaj i Ramazanit, është parë edhe fryma pozitive, edhe jo fryma që edhe shumë të rinj, por edhe të reja kanë vendosur edhe shami, sepse gjatë emisionit sot kemi edhe mysafire tjetër që njëjt ka vendosur shamin për herë të parë, kështu që mund themi që ky muaj i Ramazanit edhe ky bajram ka treguar edhe më shumë harmoninë e Islamit këtë vit. Keni, padyshim që keni, për cilat janë ëndrat e juaja që do t'i ndiqni në të ardhmen, edhe sa i përket shkollimit. Po. E para gjë mbulesa, nuk e besoj që ka me penalizu për shkollim ose për ëndrat e mia. Po ashtu jam edhe në shkollën e mesme fetare në Medres. Shkollimi në atë shkollë më ndihmon edhe më shumë ti realizoj ëndrat e mia në të ardhmen. Dhe mendoj se asnjë femër e mbulumur nuk duhet ta ketë ndonjë ndalesë për jetesën e saj. Edhe mendoj që mbulesa nuk më bën pengesë për më vazhdo ëndrat e mia, shkollimin tim, se edhe unë kam drejtat e njëjta si kur gjitha vajzat tjera të pambuluara. Vetëm që unë jam e mbuluar, nuk do të thotë që unë nuk më ndjek ëndrat e mia ose nuk më vazhdo shkollimin tim. Edhe mund të them se pra, nuk mendoj se do të bënte problem shamia. Unë mendoj se është edhe një plus më shumë nga ana tjetër. Ke një siguri më të madhe, derisa ti merr guximin që të marrësh një vendim. Një hap, po, të madh, mendoj që ju jeni edhe më të forta për të vazhduar edhe shkollimet, edhe të gjitha ëndrat e tjera. Sara, je më e vogla, je më e re, por ke menduar që tani se çfarë drejtimi do të marrësh në të ardhmen edhe në shkollim? Do të vazhdosh edhe ti me dresin si. Po. Do shkoj edhe njësej në medrese, kam shumë ndime për të ardhmen mas medreses, par... Mirë, është akoma herët, ndoshta. Pa, është akoma herët. Në pas do të vinë dëshirat edhe ndryshojnë.
Tani na pëlqen shkenca, më pas na pëlqen gjërat tjera. Gjatë rrugëtimit i kemi ato luhatjet tona, por ajo çfarë edhe këto thanë dhe besoj që është e vërtet, nuk shamia nuk i penalizon në atë që janë nisur, ta themi kështu. Po me qenë Dafi, me që se Dafi e përmendi edhe muajin e Ramazanit, ku të gjithë solidarizohemi, jemi më të mirë shpirtresht, si e kaluat ju, vajza, këtë muaj? Si ishte për ju? Ka qenë ishte shumë, paksa, ka në agjerimit, par ka qenë një muaj shumë i letë, dhe si më thonë, edhe pse agjeron, nuk e një asë një lodhje, përke vazhdu si ditëve tjerave. Ajo ishte edhe dëshira që vetë personi kur e ka brenda, do më thënë, shkon me mirë. Për ju? Edhe unë gjithashtu kam kalu shumë mirë këtë Ramazan, ka herë shumë letë, më dimin Allah gjithka ka kalu mirë, edhe normalisht ina mundu me pasë më shumë i badete në këtë muaj, me lezim Koranit, normalisht namazit nuk diskutohet, edhe fatmirësisht gjithka ka kalu mirë. Për Sare? Edhe një se mendoj se ka kalu mirë, por mendoj se ka kalu pak si shpejt. Ja ku jemi sot në ditë feste. Në ditë feste. Nëse pyesim më shumë në aspektin fetar, mësimin edhe leximin e Kuranit, në cilën gjuhë bëni? Unë për vete, lexoj edhe arabisht edhe shqip, të dyja. Ka qenë e vështirë që ta arrish të mësosh edhe leximin në gjuhën arabe? Jo, jam mësu, dhe më thamë viti parë, i dyti, mëse fillon më lëzëm ka pak edhe kur ushtron, mësën edhe ma shpejt. Filoni jo të mësoni shkronjat arabe në medrese, apo keni filluar edhe me përpara? Unë pa ta shkullin me jetë të para se më shkullin medrese, ja kam pas një shkronjat e para, por pas tajmë kam e në gjysë, se kam vazhdu në medrese, mësajna, përsh ditit herë. Dhe më thamë gjysa e shkronjave i kam pas ditëna. Për juve të dyjave besoj që? Pa, unë i kam ditë në fillore shkronjat, par me kohë i kam harru paksa, kështu që... Medreseja ta ka stabilizuar, ta ka... Pa. I kujton, e? I kujton. Qëfar ju pyesin më shumë, edhe ta firmit për edhe shoqet, edhe për, jo vetëm për mbulesen, për gjithësi edhe për fen, ju pyesin, marrin edhe këshilla nga ju? Po... Ja fërst. Ka disa... Ndoshta është edhe mosha që ju interesojnë edhe gjërat të tjera ndo njëherë. Po. Por besoj se është bukur që kur ulemi në ato trezat me shoqërin, kur flitet edhe për gjëra të tjera, jo vetëm të përditshmet, kur flitet edhe për fenë, është edhe bukur, pse jo? Pikërisht është ajo edhe ti ta sugjerosh dikën, ti japësh rrugë, ti ndryshosh mendjet dikujt, për këtë aspekt besoj që është një vendim i mirë, një ta them kështu, ta drejtosh. A keni bërë ju? Pa... Familjarët, nëse jo të familjes afërt, ndo një vajzë halle, vajzë daje... Pa... Jeni munduar? Ma shumë shoqeria, ka pas një 2-3 vajza që ka ndasht mullu, dhe shumë vesim për këshilla, se si kala jetën në me mullis. A ishte fështirë? Jo, nuk ishte fështirë. Verës normalisht punës se ishte paksa zetë, ama kështu, ja. Ok, nëse ne pa tjetër që mund të flasim edhe shumë më gjatë për vendosjen e shamis, por nuk do të ndalemi vetëm aty, sepse unë e thash edhe më herët, me kalimin e kohës edhe me gjitha të edhe në ulqin jemi sensibilizuar më shumë edhe nuk është më ndonjë çudi e madhe, vendosim shamin nuk është ndonjë çudi sepse nuk kemi ato barierat, por është për të përshëndetur edhe për të thënë bravo. Por nga ana tjetër, nëse flasim për një ditë të juajën për te medreses, për te mësimeve islame, si është një ditë e juaja? Përveç fesë? Përveç fesë, njësoj si gjitha ditë e tjera, normalisht duke mos anashkaluar edhe musulan anash adhurimin ndaj Zotit, pra ibadetet, duke i kryer ato si duhet, pasi që i kemi pra farz obligim si musliman që jemi, normalisht duke mos e lan anash edhe këtë gjallë. Duke përmendur Dafe dhe këtu që jo shumë nga ne dhe dim që shamia në shtëpi nuk është obliguar, është vetëm jashtë. Si e përshkruani jo këtë? Që nëse ju jeni të lejuar ta hiqni shamin po, me familjarë? Po, prindrit, me motrat, me vlezrit. Jemi të lejuar me familjen e afer, dhe më thonë me ato familjit të ngurë. Babaj, nëna, vllaj,
niprit, të gjyshit. Gjinia femërore, besoj. Po, gjinia femërore gjithë. Do me thënë që nuk është edhe aq e vështirë kur e mendojmë kështu me gjatë. Ti je duke u mbuluar për ato që nuk të njohin, për ato pak më të largët. Do me thënë familja aty ku ndihesh ti rahat në shtëpinë tënde, je i lirë, je pa shami. Po, për atë ka bërë dhe Zoti që e si mbrojtë shamin, kështë kur deli jashtë për shamin, mos më nga cmu, mos më... është mbrojtë për shumë gjarën qia, për veseve qia, për atë Zoti ka bërë dhe farë zobligim që i femë në rëvu shamin. Zoti në ka dhënë, në ka dhënë bukurin, ja ka dhënë bukurin femrës dhe së bukurimet të cilët e kemi obligim të i ruem nga të tjerët përveç me të afrëmit pra familjarëve. E vërtet, da, mendoj që në këtë aspekt pak ndihem, e kupton? Të vjen kesh pak, e di. Por janë vendimet të cilat për të vërtet duan guxim edhe duhet të thuash po vetës, sepse besoj se kur e merr këtë vendim duhet të jesh e sigurt jesh në rregull me veten tënde. Ka nga ato që kanë vendosur, më pas janë penduar disi ndoshta dhe kanë hjekur shamin, por mendoj zgjedhje personale. Mendoj inshallah ju nuk jeni tre prej atyreve. Jo, jo. Mendoj që ata duhen me para se më lohen me lexu më shumë dhe me qenë sigurt në vend. Po, me qenë plot sigurta. Se më të vërtet është një vendim shumë i madh dhe që në qovë se e bërë nuk ka këthim më pas. Po duke me mendu që është diçka që duke na me kry, farz, obligim dhe se sot jemi nesër nuk jemi dhe se kjo botë është të përkohshme, nëse atje tjetër është të përjetshme dhe kur dalësh para Zotit duhet të kesh guzim më në qovë se dalë për shami. Dhe në kesh në qovë se ato për shumë ato që e kanë hjek. Ok, sot ditë feste, bajram, çfarë do bëni? Keni filluar ato vizitat para se të vini tek ne në studio apo akoma? Si fillim, jeni përgatitur tek shtëpia me ato ëmbëlsira të ndihmoni nënës? Normalisht. Se ne i kemi bërë në dhomë. Pas një muaj ja gjenim tani, sheqerit, ëmbëlsirat gjitha janë. Do harrojmë ushqimin në bazë, do me thënë. Bukën do harrojmë këtë bajram, sepse jemi tepur tam ëmbëlsirat. Vajza gëzuar edhe një herë. Edhe faleminderit që ju keni qenë sot me neve në studio. Besoj që t'jeni një shembull i mirë për të gjitha ato që na ndjekin, edhe ato që kanë thënë 50 me 50 do vendosim shamin apo jo, bajramin e ardhshëm e kanë studio me neve. E kanë të sigurt, domethënë edhe ne këtu unë e Dafi besoj njëjtë, ndihemi pak të menjanuar. Jo, të shtjetë mendosh, pse jo? Shtjetë me tepër ta vendosësh dorën zemër pak. Asnjëherë nuk i diet. Vajza gëzuar edhe një herë. Faleminderit. Gëzuar bajramin. Faleminderit që ishit pjesë e emisionit Bajrami dhe të dërgoni një mesazh për te ekranit të televizionit të UTA. Faleminderit. Faleminderit juaj për sërish.